I dhe në Macedoni ka njoftuar se ekipet e kasaj kompanije janë duke punuar intensivisht për të riparuar defektet në rjetin shpërndarës të shkaktuara nga stuhia e madhe që ka goditur gjatë fundjavës pjesën veri të Macedonisë në rajonin e Tetovës, Kërqovës, Velesit, Manastirit, Ohrit, Kumanovës dhe Prilepit, janë riparuar të gjitha defektet e tensionit të mesëm dhe të lartë. Konsumatorët e partë të pjesës e rajonit të shkupit që ishte më e goditur nga stuhia, tashmë ka marë energji elektrike. Punohet edhe në pastrimin e terenit deri të objektet energetike në zonën kritike në fshatat Stajkots, Smitkots, Hasambek, Ilinden, në rrugën për në Haracin e tjerë. Si do të kryohen kushtet të sigurta për furnizim ashtu do të aktivizohen në tension dhe trafostacionet apo rrugë pas rrugë konsumator pas konsumatori. I gjithë rajoni deri më tani ka qenë pa energji elektrike për shkaqe sigurie, që të mos kryohen probleme më të mëdha dhe të mos rezikohet jeta e njerëzve që punojnë në pastrimin e dëmeve dhe qytetarve që jetojnë në atë rajon dhe të mos shkaktohen dëme shtes të pronave, njoftojnë nga e vënë. Kompania e vëna Macedoni ka dhuruar agregat me ndimën e të cilve është siguruar ndryqimi për një ambulancë dhe objektet e tjera specifike në rajonin e krizës dhe ka dhuruar edhe të holë në gjirologarit e kryqit të kuqë për të ndimuar qytetarët e zonave të përmbytura në rajonin e shkupit dhe Tetovës.